Një kamarier 17 vjeçar ka humbur jetën teksa ishte duke punuar në lokalin Orange në Sarandë. Ngjarja ndodhi rreth orës 1:15 të natës, kur u kput një kavo ashensorit me të cilin ai ishte duke lëvizur. 17 vjeçari bëhet e ditur se punonte si ndihmës kamarier kur ka lëvizur me ashensorin që shërbente kryesisht për shërbimin. Në pranga është vënë një 43 vjeçar i cili kishte montuar ashensorin dhe akuzohet për veprën e shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë, shtetasi me inicialet L Allkushi 43 vjeç. Në kërkim bëhet e ditur së shpallur edhe pronari lokalit S Iliadhi 37 vjeçar.